Fundjava e parë e gushtit që korrespondon edhe me fillimin e sezonit të pushimeve verore në shtetet e bashkimit evropian, a sjell një fluks në pikën kufitare të portit të Durrësit, vetëm përgjatë këtyre dy ditëve të shtunën dhe të dielën, autoritetet e kufirit dhe migracionit thonë se kanë hyrë mbi 12.000 shtetas dhe mbi 4.000 automjete në pikën kufitare të Durrësit. Për të përballuar lëvizjet në rritje, policia e kufirit, dogana, si dhe kapeteneria e portit detar, kanë bërë medije se po punojnë me kapacitet të plot. Numri i sporteleve për kontrollin e dokumentacionit është dyfishuar, kurse kompanitë e lundrimit shtojnë udhëtimet e tragjeteve për t'u përgjigjur kërkesës së qytetarëve. Gjatë dy muajve të verës, tragjetet e linjës Durrës-Ancona, Durrës-Bari dhe Kthim do të trefishojnë lundrimet në përgjigje të kërkesave të shumta dhe lehtësimit të udhëtimit për bashkat vetarët që punojnë dhe jetojnë jashtë vendit e që kthehen për pushime pranë familjeve të tyre në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Krahas emigrantëve shqiptar, të cilët pushimet verore i kalojnë në vendin e tyre, ka edhe turistë të huaj të cilët hyjnë në vendin tonë nëpërmjet portit të Durrësit. Sipas parashikimeve, në portin e Durrësit pritet që fluksi i emigrantëve që vijnë në Shqipëri për pushime të jetë i lartë të paktën deri më datën 10 gusht.